Kryeministri i ri i Italis Matteo Renzi, pas konsultimeve me përfaqësues të forcave politike në vend, pritet të raportoj tek presidenti i vendit Napolitano për rezultatet e bisedimeve, ndërsa në 28 orët e ardhshme pritet hartimi një programi për reformat konkrete që nisin nga shkurtimet për shpenzimet e politikës e deri tek reformat në sistemin e drejtësisë. Të shtunën, sipas Renzi, do të bëhet publike lista e ministrave që do të jenë pjesë e ekzekutivit të ri, ndërsa të hënën do të kërkohet vot besimi nga Parlamenti Italian. Deklarata është bërë nga vetë Renzi pas takimit të fundit me liderin e lëvizjes me 5 yje Pepe Grillo. Më para ishte takuar me krerët e grupit të Partisë Demokratike, si dhe me delegacionin e Forca Italias që drejtohej nga Berlusconi. Ky i fundit është shprehur i kënaqur që ishte takuar me një kryeministër që ishte sa gjysma e moshës së tij. Por pavarësisht kësaj, Forca Italia do të jetë pjesë e opozitës. Në deklaratat e tij pas takimit, Berlusconi ka këmbgulur në domosdoshmërinë e reformave, pasi sipas tij duhet lënë pas krave kushtetuta e lindur pas fashizmit. Në të njëjtën kohë, nuk ishte ndodhur asnjëherë që kryeministri të konsultohej me liderët e partive që janë jashtë parlamentit. E në fakt, Renzi është takuar me Grillon e lëvizjes me 5 yje, edhe pse ky i fundit kishte deklaruar më parë se nuk do të merrte pjesë në këto konsultime. Kryeministri i ri duhet të zgjidhë dhe çështjen e lëm pezull me qendrën e re të djathtë, ku sipas zërave pritet t'i ofrojë postin e ministrit të ekonomisë liderit të kësaj partie Angelino Alfanos.